Jetmir Vehbiu, 25 vjeçar nga fshati Prelez Jerlivi i komunës Feriza, i këto ditë është diagnostifikuar me një sëmundje të rëndë, kurimi i së cilës duhet të bëhet në Turqi dhe ka një kosto të prej 110.000 eurosh. Këshilli i fshatit Prelez Jerlivi është mobilizuar dhe nga nesër do ta vendosë edhe një pikë grumbulluese në qendër të Ferizajt, për të cilën sot e mori lejer nga komuna e Ferizajt. Ata lusin të gjithë njerëzit vullnet mirë që brenda mundësive të japin mjete financiare në forma të ndryshme për të ndihmuar këtë bashkëfshatar të tyre. Na kemi dolën për Jetmir Vehbiun, nga fshati Prelez Jerlivi, që kemi bashkëfshatar, edhe kemi dolën me kërku ndihmë që i kushton një operacion 110.000 euro. 80.000 euro këta si familje kanë mi mbledhë. Nuk kanë mundësi këta mi mbledhë 80.000 euro, se është shumë e madhe që nuk kanë mundësi familja mi përballu. Edhe na kemi dolën, na për ka kemi pas mundësi dje fshatin Prelez, dy fshatat Prelez i kina përkunduën, dikun 26.000 euro i kemi të buën. Edhe sot dhe imi dalën, me kemi marrë lejen edhe në komunë, pej komunës, do të gritmi nesër një tend në qytet, edhe i lusëmi gjithë qytetarët kush ka mundësi me kontribuën edhe të jam lidhë me të hëllat jetë mirit. Ashtë të ranë me dalë me kërkuën se me gjithë se na për hirtë parimi të dalë për kësi rasti, kemi bisedu edhe me Labinat Tahirin, por nuk ka mundësi e më nëndimu në këtë rast se na ka thonë që i kemi edhe, i kam edhe tri raste pa përfunduen, edhe na ka thonë që i keni mundësi ju merë në iniciativën. Na nesta këna me dolë me ngritë tendën, edhe i lusë gjithë qytetarë firma ka dërë që janë më nëndimu në këtë rast. Antarët të këshillit të fshatit Prelez Jerlivi pohojnë se ka dy ditë që kanë organizuar edhe aksionet të tjera grumbullimit të mjeteve financiare në fshatrat përreth dhe në lokalitetet të tjera, por ka nevoj që të mblidhen më shumë mjete për rastin e Jetmir Vehbiut. Jemi dalën për rastin Jetmir Vehbiut, por me kërku ndim, si që peshe edhe këto e kem letën që e morëm lejen për i komunës, por me vendës tendën atë edhe me kërku ndim për gjithë qytetarve, kush ka mundësi. Me të vërtetë ka një smundje shumë të rëndë edhe kemi bën apel që mundësisht të ndihmojnë këtë rast, se na hera parë si këshilli i fshatit jemi dalën për me kërku ndihmë për Jetmir Vehbiun. Po. Me të vërtetë edhe na si këshill e kemi pohën që ka nevojë për këtë rast, se me të vërtetë është shumë pak e rëndë me dalë me kërku mjete, po na si fshat e kemi grumbullu një pjesë, po shumë e papërballueshme edhe për familjen, po edhe për ne si këshill fshatit, do të thotë ka kemi shumë, kemi grumbullu mjete, po është një shumë mjaft e madhe. Do të thotë operacioni kushton dikon 110.000 euro, një 30.000 ka siguruar qeveria. Këtë pjesën tjetër do të familje. Na si këshilli fshatit kemi vendosën me dalën edhe me kërku të hëlla mjete, do të të përmi ndimu rasin konkret që është në fjallë. Për këtë arsye kemi vendosën me dalë nesër edhe me tendën me vendosë të para komunës, mundësisht kush ka mundësi më në ndimu këtë rasti ndimbojmë Jetmir, se Jetmir është një djallë 25 vjeqarë dhe kërkujmë ndimë nga se cili atë sa ka mundësi, se na jetojmë Kosovë dhe i dim kushtet gjithve sa qysh janë, po mundësisht që të ndimbojmë këtë rast. Jetmiri dhe të është dërgu në Turqi, është pranu me që atë mjetë e shrej ka dërgu, edhe që të pjesën tjetër sa ka mbetë, na mushmi më ndimu Jetmirit dhe kërkujmë nga gjithë qytetarët një falënderim atë sa kanë mundësi më në ndimu. Për këtë arsye kemi vendosë me dalë nesër, me marë tendën edhe me kërku mjetë. Në popull, më thonë drejten, është pak një problem se jetën asisoj, po janë të përgjigjen, sa më se vjekisht. Unë ju kësha lutën popullit, nëse ka mundësi me në ndimu për këtë smutin, asa ka mundësi. Gjendja familës ty në është shumë e leshtë, po kushtet nuk i kanë, shumë vështërsi e ty në është këto të hullam në ndelen, 110.000 euro kushton operacioni, a e gjinë të tash në Turki, në spital. Iriu Ferizajas Jetmir Vehbiu, me të kuptuar për sëmundjen, është nisur për shërim në Turqi dhe si ndim ka përfituar një shumë prej 30.000 euro nga Ministria e Shëndetësisë, por ajo nuk është e mjaftueshme. Ati i duhen edhe 80.000 euro të tjera që të përfundoj trajtimin për shërim nga sëmundja e leukemisë në Turqi.